Ju njohim me edicionin informativ të lajmeve. Kjo është Radio 7. 89 të lënduar nga zjarri në diskotekën Puls të Koçan po trajtojnë në Spitalit të Republikës Maqedonisë së Veriut. Reagimi vjen nga zëvendës ministri Jovica Andonovski. Numri 2 Ministrisë së Shëndetësisë sqaroi se edhe 76 pacient po mjekojnë jashtë vendit. Prej tyre 2 janë në Kroaci, 3 në Athinë, 2 në Vjenë dhe 2 pacient në Sloveni. Sipas tij, po shqyrtohet mundësia për të dërguar pacient të tjerë edhe në Vjenë, në Poloni, Suedi, Holland, Itali, Kroaci, Norvegji dhe Sloveni. Kryeministri i Maqedonisë së Veriut Istra Miskovski pas vizitës së të lënduarve nga zjarri në Koçan para mediave, tha se si qeveri po bëjnë gjithçka do të vazhdojnë të bëjnë gjithçka për të shpëtuar jetë njerëzish. Mes së tjerash, Miskovski falenderoi mjekët dhe ekipet mjekësore për kontributin e jashtëzakonshëm. Ai u bë thirrje qytetarëve të Koçanit që kanë qenë në afërsi të diskotekës Puls që të bëjnë vizita mjekësore. Ishte në kryetari i lëvizjes Besa Kadriu vijon kritika ndaj kryeministrit Istria Miskovski. Ajo kërkoi nga shefi i qeverisë të marrë fillimisht përgjegjësi dhe pastaj të kërkohet përgjegjësi nga ish pushteti ekzekutiv. Miskovski është kryeministër dhe në qoftë se ai e ka pas shumicën dhe krekoset me atë shumicë dhe ka luajt në kartën e nacionalizmit, nuk duhet ta drejtoj gishtin nga shqiptarët, se nuk janë vetëm shqiptarët ato që digjen institucione dhe nuk mbar askush përgjegjësi. Është një vit kryeministër i këtij vendi dhe mbi të gjitha në radhë të parë akt moral është ai të përgjigjet, pastaj të kërkojë llogari edhe nga pjesa e të kalumes. Tha mes të tjerash Besa Kadriu, ish nën kryetari i lëvizjes Besa. Radio 7, zëri pozitiv i qytetit. Omazhet për Axhi Thaçin, babain e ish presidentit të Kosovës Hashim Thaçi kanë bërë bashkë krerët më të lartë politikës në Kosovë e Shqipëri. Një delegacion institucional nga Shqipëria ishte në Skëndera, në të ishin të pranishëm kryetaria e Kuvendit të Shqipërisë Elisa Spiropali, ministri i diasporës Tauland Balla, ambasadori i Shqipërisë në Kosovë Petri Tmale, bashkëshorti e kryeministrit Edi Rama, Linda Rama dhe ish kryetari i Kuvendit të Shqipërisë Gramoz Ruçi. Mosdhënia e lejes për të marrë pjesë në barimin e babait e tij nga gjykata speciale për ish-kryeministin e Kosovës Hashim Thaçi u kritikua edhe nga kryetari i Partisë Demokratike të Kosovës. Pas omazheve në nderim të babait të ish-presidentit Thaçi, Memli Krasniqi theksoi se mungesa e tij është një padrejtësi e madhe dhe një dhimbje e shtuar për familjen në këtë moment të rënd. Është një humbje e rëndë e cila bëhet dhe më e dhimbshme për shkak të mungesës së presidentit Thaçi, i cili nuk e lejua të marrë pjesë në barimin e babait të tij, deklaroi Memli Krasniqi. Kryetari i Nisma Social-Demokrate Fatmir Limaj tha se Kosova ende po vazhdon të paguajë çmimin e lirisë. Këto komente Limaj i bëri pas omazheve në nderim të babait të ish-presidentit Hashim Thaçi. Edhe në momentin kur po përcjellëm edhe herë po tregon që Kosova çmimi i lirisë Kosovës edhe sot po paguhet. Sot nuk është këtu ai që ka shërbyer, ka dhënë kontributin meritor për lirinë dhe pavarësinë e Kosovës në momentin më të rëndësishëm të jetës së në procedurën e prindit. Sot i mungon presidenti Thaçi. Edhe kjo të regon se sa është trajt, edhe se me sa sakrificë mund familjet tona kanë paguar çmimin për lirinë dhe pavarësinë e Kosovës. Tha kryetari i Nismës Social-Demokrate Fatmir Limaj. Një gjykate e Bosnjës lëshon urdhër arresti mbarkombëtar për Milorad Dodik, presidentin e entiteteve të Republikës Serbe, si dhe 2 zyrtarë të tjerë të lartë. Urdhri erdhi pasi Dodik dhe bashkëpunëtorët e tij ignoruan një urdhër arresti të mëparshëm të lëshuar nga autoritetet shtetërore, të akuzuar për veprime të papajtueshme me kushtetutën dhe Bosnjë-Hercegovinën. Dodik, kryeministri i Republikës Serbe në Bosnjë dhe Hercegovinë Radovan Višković dhe kryetari i Asamblesë Kombëtare Nenad Stevandić janë në hetim. Stevandić, sipas raporteve, ka shkuar në Serbi për të shmangur ndjekje ligjore. Dodik nuk ka komentuar drejt për drejt urdhrin, por ka shpallur se Republika Serbe po punon për krijimin e një policie kufitare që do të kontrollojë kufirin me Federatën e Bosnjës dhe Hercegovinës. Ndoqët lajmet shkurt në Radio 7, zëri pozitiv i qytetit.